from there. Kjo është super gjë. Kjo është nga gjërat më minimale që kam bërë në jetën e njerëzit. Se, okay. Dhe bëj kështu, sikur të më kërkoni ta bëja 20 vjet. Po, se ti po flisje edhe dje dhe të dëgjova për këtë gjë. Okay, dakord jam. Thjesht unë këtë pjesën e kisha në lidhje me këtu tani në këtë moment, son të njoh nga jashtë, nuk e di se çfarë ti bën nga jashtë. Dhe këtë e kisha më shumë për faktin që unë për shumë kur shumë t'i kërë që është i mërzitur, pa vështë se mund t'jemi në një loj apo këtë dion, whatever, unë nuk dua që e robot t'jetë i mërzitur, apo këtë dion. Shkoj, flasi, që ndroj afer, nuk e kam këtë vetëm këtu, e kam ku do këtë gjënë. Edhe kur është t'i kërë që këtu mund t'jetë mërzit, apo mund t'jetë, nuk më vjen me pet batuta, apo këtë dion, jo, ka jo. Apo këtë dion, me hetë batuta, si është kaqë. Nuk më vjen me hetë batuta, si është më vjen me një qëndru afër e të rope, kaqë. Apo kërë është që dikush për mërzit e të tërhiqem. Nuk jam kërë robi që e së të rëmërë. Kërë të qëtë Gloria, se s'ka për dikur. Kërë të vi këtu, do i bëj një pyetje unë, dhe përgjia saj do të të shokoj. Nga që më ndonë që sa me patik. S'ka lidhe, nuk ka lidhe vetë më këtë. Kush është njeriu që të do më shumë në këtë shtëpi? S'ka lidhe vetë më këtë. Dhe që hidhet nga mali për ty. Po ti empatin mund ta tregoj edhe me mua çfarë. 15 ditë kam qenë. Empatin mund ta tregoj edhe me mua çfarë. Po ku e pe ti mungesën e empatisë? Kur e pe që unë mërzita dhe u preka mund ta ndaloj atë që po bëja. Shakan që po bëja që thoshë kamaroli. Po, a u mërzita, a u preka, a e empatik. Po ti su preke, ti u preke kur e morë vesh që kisha bërë shaka dhe unë po të thosha nuk po tallem, po bëj shaka, shakaja dhe tallë janë tjetër gjë. Tallja shfilloi të tallë. Nëse sa. Sa kur bëj një shaka, po bëj një shaka. E kuptoj, si është talli, unë e përdor edhe tek pjesa e shakas. Okej. Jo, vllai, tani shaka dhe talli, ka divë. Talli është i themu këtij, ku dijon, filloi ta tall. Tem pse e kështu sikur kanë larë me klor. Po, e falem mirë. Te i bardhë kur kanë larë me klor. Dhe sa shaka është, dhe kjo shaka që si talli, se nuk di si të stalle me njerëzit. Po pra po e kuptova. Ta thash edhe çfarë. Ndoshta është mënyra ime e të shprehurit që u shpreh gabim. Unë përpiqem, më kam mësuar edhe atje, sa më i kujdesshëm me njerëzit. Bëj shaka për të bërë dhe bëj shaka kështu. Po ku e di ti sa e prek atë personin që ke përballë? Kur e dalloj që preket, i them, ti ndoshta më mos dallosh, unë sa jap veten. I them ishte shaka. Unë sa jap veten timu. Por preka më apo kur emocionon? Ju preke, edhe prandaj tash shaka, nuk po dallem tash. Ishte shaka dhe ose më. Nuk u tërhoqe në asnjë moment. Por nuk besoj që ishte ky rasti për të treguar empati. Empatia tregohet në çdo moment. Në sidomos me një. Unë kam pak me kursim me rrugë kur je në momente, kur ti je në momente të vështira vërtet, atëherë do ta tregoj. Mos qof shku. Qa të hanë më? Mollën, zdoja të shë amutin, pa e po e the. Kemi kamerë në sytë. Në fatë ti si e njëri empatik. Nuk të thash si e empatik, thash të regu pak më shumë empatik. Dhe po më thështë për Gloria. Që së të regosh empatik me Glorin? Jo, nuk kisha në lidhje me Glorin, nuk kisha në përgjësi. Unë për Glorin kam për bërë shëra gjithë fermë, përveç që jetës. Edhe mua. Të më thëmë. Gjithë fermë, përveç që edhe rinjës kënje kam të vla. Ajë, në këtë djelë që mund të gatrojët me mua. Në janë të në qësë të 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 është. Kam i kazë më të rëzve. Êshtë në luftë. Si jemi në luftë. Po teorikisht ose në skenar të rrallë. Me paqe, me harmoni, me dashuri. Nëse me paqe, me harmoni, me dashuri edhe po mundohemi të japim pak dritë të gjithëve nga zemra jonë.
Kur ishin Niko dhe Rigeta në nominim, të dy, të gjithë të ishin forca, më brisja mëndjen, që çfarë mund të bënin forca vërtet, për të dy. Çfarë mund të bënin konkretisht për të treguar forcën. Ti thuash forca është okej, okay, është empati, është, po, është një farë mbështetje. Po, po ta mendosh. Po, vrasësh mendjen, ti çfarë mund të bëni realisht apo të bëni forca? Më... Po, e kuptam. Aty e keni bashkë pyetje. Ta besoj më. Është vërtet kjo të bëj? Ta besoj. Ky është problemi im ndoshta se i besoj njerëzit shumë direkt. Dhe mund të mos ta besosh unë. Ashtu besova në momentin që ti fillove. Se kam bërë për spaleta, kam bërë për sa shumë ndjeva. Po ngej lek ke një 4, 5 ke unë. Ke xhepet xhupet, për sot, po ndë të dhonë. Mil. Unë në ngellim, të aty dhe 4 jam. A ke dhe një 4 ke unë 5. Ti në ziri, mështë të duat në përgjupë. Jo, jo, të leon aty si, për e koka jote edhe. Unë e sësë pra ditë e spi, bëse dhe në darka në ardhur ata. Ma shpetë nëse darka që kemë një dhe më të një ardhur. Ta shqipë më hajtë si bukë, pa. Të se jam të angër. Ke pizza. Shpej, me ashtë bakur. Ma kush nuk me njeh, këtë këmë si njeri këshu. Unë që e njohë për shumë. I vrashtë dhe harbutë dhe këshu. Nësa po me njohë e kuptonë që s'kam lidhje me të gjithë. Kisha njohë jungë të kush më more? Se gjithë më. Mirë. Do një gotë të mbushim në kuj, se me gotë kemi pyrë të gjithë. Jo, s'ka që do të kemë vetë atjeve. S'ka pyrë njeri me gotë kemi pyrë të gjithë. Po pra, po dhe të ujnë që sot unë shpartu, po kam pyrë me gojë unë. Po mire, për në. Lemo, nuk të zë gjumë jashtë ty, a? Ku vaj t'ja, oma? Po, po, e kryva, pa. Epe, o... Pse do e dili andejti? Ku është Gloria që kundi për shepa? Po bënë gjira. Po vjenë të në. Ka më me bëgji sot nga dy në osa. Ka mjel ke lu për... Se të bëshku mi mori, ka marru në gjep. E në brava asysh me gjep veshin. U qëtësove nusa. U zë më aqët e vlajtë. Artemisa më akuzoi që unë nuk jam empatik me te. O, sëtë. Që është empatik? Që nuk të tërgëmi mirë, nuk të shpreda shumë. Në të rafti, më do. Që është empatik? Së të zdi film dhe. Që nuk të tërgoj dashuri, që nuk të jafë, që nuk të mbështes, që nuk të jafë. Nuk ishte kjo mërë shpirë, ti është në ato moment ti po talesh edhe thasht ti është të rego pak me empatikë, se ndo është ashtë e mërzi i tërkaj. Ti po talesh edhe pra. Po bëje shaka! Ha, ta një. Bjeri shkur pra, në të ti. Po ha, pra ta një, se të thash. Që e përdur... A i ka vetë një fakt i shonë se më talesh edhe thot, jo, më bëje shaka. Oke, pra se shprej mund nga bim. Kam empatik me dëgjim. Një zhumë motorit. Me si njerë nusë. Në tipu larkë. Sa do e gjëja një zëngë e motorit.